jo që unë për shembull nuk jam i kënaqur dhe unë do ta quaj se nuk është drejtësia, nuk punon drejtësia, por drejtësia do ta zbardhte rastin me argumente, jo me paragjykime edhe me supozime apo me asociacione. Nëse ti mendon se ke argumente, unë e uli kapelen para drejtësisë dhe para argumenteve, por jo edhe njëherë thom se kjo është një drejtësi e cila po vepron në bazë të argumenteve. A keni ndonjë porosi për fatin e fetarit? Këtë do ta thom para prokurorisë. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Ti ne
merë një shtë mërë. Haydi şöyle.
Bombe.
stau, nu vare. Thank you.
që po gjyndem. Go!
Yeah!
Slabo su pengali, gledaj. Thank you.
Thank you.
Thank you.
dhe kishin. Ka vendet. Amir. Ate ju me plecis, ka e një përpara. E përpara, e ju tjetë matë, një përpara. E, se si ti me plecis Thank you.
se. Oh!
Institucione të drejta, edhe të drejta institucionale. Gjitha faktet dëshmojnë se ky është rast i montuar politik, edhe gjitha... Dekvi! Andaj, Dekvi! Familjar, edhe unë, si Petri Ajdari, kryetari këshillit organizativ për rastin monstra. Nga këtu bëjmë thirrje publike dhe ua bëjmë të qartë opinionit të brendshëm dhe atij të jashtëm, se ne si familje dhe si shqiptar nuk kemi edukuar familjet tona që të shkaktojnë vrasje makabre. Aq me pak akte terroriste për kundra dhe kjesmon do të dënojnë akte të tila jo njerëzore, por edhe gjithmon i përkrahim të papajshmit. Kërkojmë
të shkarkohet prokuroria publike Fatime Fetaj. Fatime kurva! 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 Shunive pak, se marrë ka një grau. Ka realizuar urdhrin e qarqeve politike dhe dorës së zezë që operon në nënhije në për institucionet relevante në Republikën e Macedonisë Veriore. Ajo u desh që gjetje në provave eventuale dhe hetime të rastu të bëjnë me të vënat të argumentuara e jo me asociacione. Kërkojmë nga këshilli gjyqësor i rastit që të mos e merë parasysh kërkesën e prokurorisë. Kërkesë ashtu jashtë e shërë përshërë të Republikës e Macedonisë Veriore dhe kërkesë puro politike. Edhe sot, si kur gjithmonë deri më sot, shprehim keqardhje për viktimat dhe familjet e tyre të vrarë në këtë rast, nga se dhimbja e tyre nuk do të shuhet derisa vrasësit e vërtet nuk të dalin para drejtësisë. A vrasësit e vërtet janë të mbrojtur nga vetë sistemi i shtetit dhe nuk të kërkojmë ndihmë nga përfaqësuesit diplomatik të akredituar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që ta ndihmojnë. Që të na ndihmojnë që ky rast, por edhe të gjitha rastet tjera të montuara politikisht, të trajtohen nga këndi i pavarur, juridik e jo siç e bën prokuroria aktuale nga këndi i interesave politike të qarqeve të ndryshme. Besojmë se herë pa vonë të gjitha rastet e montuara politike do të zbardhen dhe drejtësia do të vjen në shef. Dhe që e fona, e që ti, i përshëndes të gjithë, shurive të vitisë, që janë prezent, edhe ato të cilët për shkaqe objektive nuk kanë mund të vinë këtu e me zemër janë këtu. Më drakonike. Çfarë është, shkoj më poshtë. Çfarë bëni me to?
Nuk i vrau, por i vrau qindra tjerë dhe e filloj luftën me manipulime. Stop genocidin! Stop genocidin! Pas 15 viteve, pas 15 viteve, vetë politikanët sërbë zbuluan se sërbët i vranë smite vetë. Fatime Fetaj! Shojni! Pati qeni! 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 E vërejte se është bën shkelje ligjore në prezencën e të gjitha medjave dhe të këshillit gjithësor edhe të këshillit të prokurorve. Asë një mas nuk e ndërmore, por ishe e detiruar të mbrojsh ato të cilët të kanë dhe në kurdën për të kërë. Akuzuarve kur i kanë qu në manastir në Prilep për t'i denuar. Atje ku nuk ka pas as kamera, as media, as t'ishe. A e dini se qarë u kanë dorë? As një gjëra nuk e keni ndërmarë. Kryesisht, gjykatat e manastirit janë tallë me këto abuzime. Mirë, edhe këtë do t'a kalojmë. Se do vi koha kur do ketë drejtësi. BUÇK! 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 Për të pru do një njoftim se këto të akuzuar a kanë qenë pjestar të do një organizate kriminale apo pjestar të do një organizate terroriste. Përgjigjen e keni të qartë. As një nga këto nuk ka qenë pjestar i këtyre dy të përmendurave. Por çfarë bëne? U fshehet pas një dokumenti të cilin e quan të klasifikuar dhe e shpalle UÇK-n organizat terroriste. Manipulove me dokumentin e klasifikuar. UÇK-ja nuk është dokumenti klasifikuar dhe nuk është mshetësi që ki ka qenë pjestar. UÇK! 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 Ky nuk jehet i turpruar që ka qenë pjestar UÇK-s. UÇK nuk shihet të pare! Nuk ka një vepër të turpshme, as nuk shihet. Unë sot e përgjithmonë vota deklasifikoj atë dokument të cilin e ke shkruar ti dhe manipulon me opinionin dhe me media. Për ti vu në dilem valë mos ka qenë dikush nga këto terrorist. I akuzuat se kanë qenë terrorist dhe kanë luftu në Afganistan, në Pakistan, në Tora Bora e nuk e di se ku, kundra forcave të NATO-s. Ky pjestari u që kësë kishtë një mirënjohje nga ambasada e Amerikës. USA! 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 Po dhe proni me paragjykime, me supozime edhe me asociacione. Të sqaroj asociacionin tënë, Fatime Fetaj. Fatime Kurva! Fatime Kurva! Fatime Kurva! Fatime Kurva! Fatime Kurva! Fatime Kurva! Atë të cilën e quan ti asociacion për buren. Burja sot është prezent këtu.
edhe mund të të tregoj se ku ka qenë ditën e ngjarjes. Mirë po, ju keni manipulu me opinionin. Për para! Për para! Faleminderit. Ato kanë qenë kryesia e dhëmëros edhe e mëvërës. Ato sot i ke jeni në përëndim, jeni në lindje, jeni në dresh të malkuar. A e keni të qartë se çfarë është bën me gjyqësorin e në Maqedoni? E kemi rastin Alfa, e kemi rastin e Almirit të vogël. I kemi shumë raste. Humanova! Anmiri! Anmiri qërë në fogën! Lisho pa kohë. Anmiri me babajnë e ti në spital, duke shkuar, një Macedoni kërcënon, dhe pastaj... Një Bulgar, që fa Makedoni? Ska Makedoni? Jo, jo. Bulgar! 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 Një Bulgar! Jo, s'ka në shkirtë. Një slavë i ardhur nga Karpatët e Rusis, e merë, e shkenën gjarin, e dënojnë me burgim, 6 vjetë burg, bovan Majmuniliç, pastaj... E dënojnë me 6 vjetë burg, pastaj pre 6 vjetë burg, gjikata ja ullë dënimi. 3 vjetë burg, gjikata e qorë në spital, psikiatrik, dhe më thënë, me gjengje shënjëtësore, jo të aftë. Fur, prejpër nuk dhjet fundi se a është në burg, a është njëri, por është njëri. Pastaj, rastin Kumanovës, tri ma që i drehtu, për Kosovët, Shqiptarët, edhe tonët që ka kemë. Kje rastin tjetër pastaj. Nuk e ka mund të spikoj. Pastaj, nërë të vinë në Republikën, dhe më thënë në qeveri, dhe të... Të vinë në qeveri, dhe të veprojnë, si kafsh, sulmojnë, trafën, deputet, policia, mos reagojnë, dhe më thënë, krejt derët janë të mbyllu, nëse duan mësi, vetëm një reagimi vogët duhet, vetëm një reagimi vogët duhet ato mësme. Pastaj, a i cili e shpëton, Zjadin Selëm, Feta Alimi, i burgosur me burë, e pëse? A më komët më bëjtë një komët shkërë. Hëtë një! Hëtë një! Ja mutë, bajrami nga shetës të rëmicë të do. Hëtë një përbara! Hëtë një përbara! Hëtë një përbara! Familjet e tyre i kanë në fotonje i din halë të mënduar politikisht, ti thonë tisa fjallë për halët e tyre, ti ndëgjojmë sepse të kritje e mërë. Thank you.
zi par. Nu te ca ta, dar nu te ieri. Nu, Ciușu te rog, e. A tu nici ciușu. Nu știu pe drept să nu mă ajute. Cum pot să șoc dom? Probleme bun. Nu știu care e problema. Nu știu ce nici nu. Ba problem, probleme nici nu voi vedea. Ciușu te rog, nici ciușu. Ciușu, ciușu, mă stai muscleni afla mai ian. Yeah.
Srpski
Ne, pogrešno ste razbrali. Mi za zloupotreba na tajni moment. Da, to je točno. Dobro, što konkretno zabeležujete? Če vi odgovorite. Znači, ne gi... Jaz со српските тајни служби немам ништо, бидејќи не сум јас некој орган што би можел ја да имам сознание, него направив чиста една споредба. Сликата што ја кажав на господинот Раде Маркович. Истото се случи во Печ, 98 ми се чини, тога тој наредил да се убијат српски деца, самиот е србин, значи и да им се припише делото на албанците. Не сваќате? И тука некој наредил да се убијат пет македонски државјани кои се од македонска националност, да најдат после и да ги обвинуваат албанците да се држи некаков може би контролиран конфликт и така натаму. И јас чисто направив една споредба, но предупредив, тој со таков чин ја започна војната во Косово. Сваќате? Значи, за да имаш повод, треба да има нешто. Ние сме граѓани од пра-пра-пра дедо, тука сме од Македонија. Не сме имале никогаш проблеми, ни со комши, ни со македонци, ни со никого. Значи, поентата и оние точки што ги прочитав, значи, нашите семејства, не сме ние едуцирани да убиваме нешто, некого, по најмалце да направиме терористички чин и затоа и го осудуваме настан. Меѓутоа, јас го осудувам и како председател на овај, јас сум како председател за монстру. Така, ние не го оправдуваме чинот што се случи. Да им се случи на тие, не би сакал ни мене да ми се случи. Но не сакам да ме најдат како жртва, случајна жртва, дека треба јас да ме покријам по секоја цена. Случаја. Што имаше друго зад тој... Колеги, ајмо се полазат. Хајде. И цили дот нотохеј на процес вербал, дека дот иште кундер асајќет, а со те цилјата кишин мар прси бар та пај, прокурорија. Кио ешт ни детир, е цилја ме манипулим, јо ме факте, тем тон та мбуљој раси. Чфар иште, апо чфар шијет паса ти документи? Уне кам кто нумри на документи? Зонја прокуроре, Зонја прокуроре, мендон се Фейзи Азири, пse ka qenë pjestari u ÇK-s, duhet të përgjigjet para ligjit si pjestari ndonjë organizate terroriste. Do me thonë, sepse nuk rezulton si pjestari ndonjë bande kriminale apo organizate terroriste, por këtë e thot në mënirë perfide për ta manipulu opinionin, edhe për të duk para medjave edhe para poplit se po ki mund pas ka qenë pjestarin dhe një organizate. A nuk e thot se qka? Në me thonë, kur ja këthen, Ministria e Punve të Brendshme, dokumentin thot, as një nuk rezulton, përveç Fejzi Aziri ka qenë pjestari u ÇK-s. Dhe këtu i thot gjykatësit, u alën juve në ndërgjegje ta ju ta vlerësoni se a mund kjetë ki terrorist. Për këtë e majnë me gjdo qmim Fejzi Azirin, për të ambullu rastin, sepse ka qenë pjestari u ÇK-s. Ky është manipulimi. Kam shumë zbulime, edhe përgjimet nuk janë kunder nesh, sepse po t'i kesh pas vëmëroja përgjimet kunder këtyre pjestarve në për billboarde do t'i shkepte. Por jo, këtë e ban përgjimet për politikant. Edhe këtë duhet t'a sqaroj kryeministri i tanishëm i cili atëherë nuk ish kryeministr, por e dha deklaratën se tha këto janë njerës të pa fajshëm që përrinë për këtë rast. Në bas të shkahit e vlerësoj. Nëse të njëjtët argumente i posedon edhe kryeministri Zaev,
edhe prokuroria fetaj, si mund të jenë këto diametralisht të kundërta, këto supozime apo këto mendime? Cili e ka mirë? I pari që e tha se këto janë të pafajshëm, çfarë kisha unë Zaevin, çfarë kishte Fejziu, çfarë kisha tjetri, që të loboj për mua dhe të thoj se kjo është i pafajshëm? Jo, në bazë të dokumenteve, por se ç'është bë pastaj, çfarë pazari kanë bë, unë nuk e di. Po mësoni se gjykata do sjell vendim drejt. Çfarë të dojnë të sjell? Nuk na intereson. Ma jemi bën njëj, domethënë. E solli kët vendim apo të kundërtën, por neve është njëjtë. Si e vlerësoj unë? Duhet të dy palët të kthehemi në shtëpi të kënaqur. Nëse këto dënohen, të dënohen me fakte, me ligje, me të gjitha ato që i parashikon kodi penal në Republikën e Maqedonisë së Veriut, atëherë ne do të shkojmë të kënaqur në shtëpi, edhe pala tjetër do ta gjej drejtsinë dhe do të rehatohet për ato që i kanë humbur. Me thamë, jo njëra palë të protestoj, ajo tjetra të rri, mirë se shqyqir zoti që po kryet procesi edhe ndoshta diçka benefit do kemë do një lekë. Gospodin Ajdari, shto së faktu që në barate? Shto të që në barate? Po qëllimi i protestave nuk ishte se unë i manipulova, po të gjitha ato që kanë marrë pjesë, nuk janë të manipuluar. Gjitha jo ma se po, mendoj se po. Mendoj se i tregum se ato i kanë institucionet, ne e kemi popullin mas veti. Dhe i gjithë ki popull nuk është i pa mend që të vi këtu të protestoj për hatrin time, për hatrin e dikuj. Jo, këto e kërkojmë drejtsin. Parola ishte kërkojmë drejtsi dhe pa drejtsi nuk ka qëtësi. Shumë e qartë, shumë e thjeshtë. Shto duq në bara të zinë, gospodin Ajdari, o dobro në të zinë, sotë në pohonë? Bara me da se sproveduat aktualnit e zakoni poj vazhat vo Republika Makedonia, një shtopove që. Znajme dhe ka, pravni otë sistem vo Makedonia, otë po odamna e korumpiran i se o zboruva i vo Evropa i nëse ka. Imame primedi, i otë pribe, i otë cite rrugje koj doađat i mi ukažuvat dhe ka ne vi ravoti i ne vi qimi pravni otë sistem. Ne dhe ka mene ne mi qimi. Znači, ako ja sam samo ja, kako jedine s nezadovoljen, to ne znači da kad to znači nešto. Apsolutno, koga nekoj ti dava primetni ukazi, preciziranja i taka nataka, znači nešto ne je vore. Site ovije ljudje koji će se obrati. Ne dojdu ja zato što ja sam nekako ime ili mnogo poznat glumec ili nešto drugo. Znači, site tije ljudje veruvat da ka treba që ta pravda i samo pravda za site montirani slučaj, politički, a znajeme dhe ka nese malku, no znajeme dhe ka nese malku i vo makedonska ta strana koj ljudje se targetirani od sistemot, jas rekov crna ruka, ima crna ruka koja operira vo site sistemi, znači to je sistemot na država koji raboti po psenku. Palim dhe, apo kala? Kërkesat ishin të qarta, do me thonë, bëjmë kërkes para ndërkomtarve që të intervenojnë dhe të shohin rastin në këndin e drejtsis, jo në këndin se kuj i hinë në punë, ndo një personi apo dikuj tjetër. Në falni, i gjej kërkesat se do t'ishin ma të qarta. Kërkojmë të shkarkohet Prokuroria Publike Fatime Fetaje, cila ka realizuar urdhënin e qarqeve politike dhe dorës së zezë që operon në nënhije në për institucionet relevante në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ajo u desh që gjetjen e provave eventuale dhe hetimin e rastit të bëjt me të dhënat të argumentuara e jo me asociacione, sepse e përdor një asociacion. Këtë do të elaboroj mbrojtja në sanë gjithësore, por një, thot ku e latë burën, ato e gjenë se asociacion paska qenë pistoleta. Dhe nuk janë të vrarë ato me pistolet, po janë të vrarë me nënë para maqedonisht, po e përdori se nuk e di termin shqip. Pra, kërkojmë nga këshilli gjithësori rastit, që mos të merë fare parasysh kërkesën e prokuroris, kërkes edhe ashtu e jasht liqme, sepse përcaktonë masat e dënimit, ajo, si kur tjetë mbret apo diçka tjetër. Por,
si pas kodit penal të RMV-s dhe kërkes e cila është puro politike. Kjo është kërkes t'i denoj maksimalisht që për ndë një benefit të vetë, apo për në të ardhmen të ketë të blej politikën aktuale që është e fuqishme, për ndë një karierë të saj të më të tjeshme. Edhe sot, si kur gjithmonë, deri më sot, shprehim keqardhje për viktimat dhe familjet e tyre të vrara në këtë rast, nga se dhimbja e tyre nuk do të shuhet derisa vrasësit e vërtet nuk do të dalin para drejtësisë, a vrasësit e vërtet janë të mbrojtur nga vetë sistemi i shtetit dhe po shëtiten të lirë. Kërkojmë ndihmë nga përfaqësuesit diplomatik të akredituar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, nga Bashkimi Evropian dhe nga SBA-ja që të ndihmojnë që ky rast, por edhe raste tjera, se nuk është vetëm një, ju e keni parasysh se ka ndodhur raste edhe para rastit Monstra, edhe pas rastit Monstra. Edhe shumë gjikime me arshin të dyfisht, dhe me thonë. Pra, këto raste të montuara politike të trajtohen nga këndi i pavarur, dhe me thonë, pavarësisht, ne edhe kemi kërku hetim ndërkombëtar. Përse kërkojmë hetim ndërkombëtar? Përse skadojnë njerëzit që protestojnë UÇK-UÇK? Por në munges të drejtësisë, ato alternative në shohin nga dikush që imbron interesat e tyre. Nuk pëthojnë ato përmbysni ndërtesat se nuk i duam Maqedonë. Jo, kërkojmë drejtësi, kjo është shumë e qartë. Pra, nga këndi i pavarur të vlerësojnë këto që janë përfaqësi diplomatike. E jo si prokuroria aktuale nga këndi interesave politike të qarqeve të ndryshme. Besojmë thell që heret avon të gjitha rastet e montuara politike do të zbardhen dhe drejtësia do të vjen në shesh. Por, thot një parullat që e kemi shkru, drejtësia e vonuar është drejtësia e mohuar. Qëfar më duhet mu pas në 100 vjetet më tregojnë se ishe i drejt apo nuk ishe? Apo qëfar u duhet prindërve të atyre fëmijëve që u vranë në pej? Qëfar u duhet satisfakcion do të kenë se Drashkovici ka thonë se Radoj Markovici ka dhënë urdhër për t'i vrarë fëmijët e vet për t'u anëvesh veprën shqiptarve? A është ndonjë satisfakcion? A është satisfakcion për ato që e kanë vujt burgimin e rënë me tortura të jashtëzakonshme që nuk mund ta marrë me mend njeriu dhe të cilët janë zbudalitur pas torturave të shumta? Dhe me thonë, qëfar satisfakcioni mas 15 viteve ti tregon se më falë se ti nuk je. Po si u denun ato? Nuk u denun me procedur të shpejt. Ato kanë kalu në për të gjitha instancat relevante në për gjithësor, në për prokuror, dhe gjikata ka sjellë vendim. Gjikata shkallës parë, apelit edhe gjikata supreme. Se të njëjtit janë fajtor e pastaj. Ku ngelin ato aktakuzat të cilat ua kanë përshkru, ti ishe këtu, ti e bërë këtë, ti atë me supozime, edhe pse ato e kanë muhur se një gjë që se ke banë, normalisht që e muhon. Pra, ato thonë mas 15 viteve në falni se nuk ishi ju, po hajtë kush me rëndorë.